Se sa e dija unë vetë. Pra një ja për para se sa të largohesha. I want to say also dua po kështu. Të them faleminderit kryeministrit për fjalët e tij lidhur me politikën time e qasjen e rrugës së tretë, të cilën Toni dhe unë u përposhëm ta ndiqnim. Për mua spaku është më shumë e rënjosur të ai çka është qëllimi i politikës. Jam shumë e nderuar që edhe vendrim është këtu me mua sot, bashkëshorti i vajzës sime. Dhe gjëja fundit që ndodhi para se sa të vinte këtu ishte që Chelsea na bëri me tri, pra na nxori tre fëmijët e tij dhe tre niprit e mi në telefon dhe na mundëm të shihnim. Dhe në fakt më kujtoi se cili është qëllimi i gjithë kësaj. Kur dëgjoj kaq shumë nga këto gjëra që thuan sot në Amerikë, e në mbar botën, që kanë synim vetëm të na përçajnë, vetëm të na bëjnë të kemi frikë nga njëri tjetrin, vetëm për të justifikuar një trajtim i cili është i padrejtë. Kur e pash të ndoste në Kosovë, në Bosnjë, gjithë ato vite më parë, kur isha president, e pash të ndodhë si djalë i ri në vendlindjen time. Për fëmijët që ju më hojë drejta që të shkonin në shkollë me mua për shkak të racës së tyre. Sa herë e kam parë këtë që në jetën time shumë të gjatë. Kur? Nuk ka pasur lidhje me të vërtetën në zemër të vetë, por është bërë për të fituar pushtet, dominim dhe kontrol pa asnjë llogaridhënie nga ata njerëz të cilët shtyn kufit e mendojnë se disa njerëz janë krijuar të epërm nga Zoti. Për të gjithë ju